jini gati për ta braktisur llogoren e luftës së vjetër politike dhe për ta përçuar këtë frymë dhe qasje të re në të gjithë organizmin e Partisë Socialiste. Mandati i tretë nuk duhet të ngjaj në asnjë mënyrë dy të parëve në aspektin e marrëdhënieve me opozitën, Partinë Demokratike. Sa do të na sulmojnë, na shajnë, na provokojnë, apo sa do të kontestojnë legitimitetin e padiskutueshëm të fitores sonë nga mosgëlltitja kronike e humbjes së tyre të qartë dhe thellë. Shqipëria na ka dhënë besimin e madh dhe mbështetjen e plot për të udhëhequr. Dhe ne do të udhëheqim pa humbur më kohë dhe energji me politikën bajate dhe banale të akuzave dhe të kundër akuzave të përditshme. Kemi një plan shumë ambicios për Shqipërinë dhe koha, energjit, forca, e mendimit dhe veprimit tonë duhet jenë të tëra në dispozicion të vizionit Shqipëria 2030. Ne nuk kemi marrë një mandat për të luftuar me Partinë Demokratike, po për të çuar deri në fund punët e mëdha që kemi nisur dhe për të nisur punë të mëdha që duhen çuar deri në fund. Ne natyrisht nuk do ta presim Partinë Demokratike deri kur të rivendos lidhjen me realitetin, por do të jemi gati që të bashkëpunojmë me demokratët kur do qoftë dhe si do qoftë kjo tjetër mund. Pa u lodhur, pa humbur as durimin dhe as toruën, ne do mbajmë të shtrirë dorën e bashkëpunimit për opozitën dhe nuk do të lëmë rast pa u kujtuar me fjalë dhe pa u treguar me sjellje dhe me vepra, se për ne kjo është dekada për ta ngjitur lart Shqipërinë, së bashku me të gjithë tjerët, jo për të shtyrë njëri tjetrin, duke u kacafytur në mesin e rrugës ku duhet ecë sa më shpejt vendi dhe populli ynë.